Tashm kemi një ide të qartë ku do të shkojmë. Mjeku Tritan Kalojë jep lajmin e mirë. Tregon si do të zhduket koronavirusi në Shqipëri. Mjeku Tritan Kalojë tha se nëse respektohen masat e ndërmarrë dhe fillon gradualisht lëvizja, popullata do të ketë mundësi që të fillojë imunitet nga sëmundja. Dorën në zjar nuk mund të vërë askush, se mundet që virusi të ketë disa ditë më parë në Shqipëri. Në Huan thonin se kemi pa raste më të çuditshme edhe pas 14 ditë, pra pas 17 ditë është shfaqur sëmundja. Mund të ketë një luhatje të kësaj natyre ajo që kemi parë. Shihet se pas javës së pestë të testimeve të para krijojmë një ide më të qartë se ku po shkojmë. Ne kemi kaluar këtë fazë, tashmë kemi një ide të qartë ku do të shkojmë. Shtrëngimet janë të domosdoshme sepse me që përballemi me një sëmundje që nuk ka vaksin. Nuk kemi një mjekim specifik, por kemi mjekime që kanë qenë të efektshme në disa sëmundje të ngjashme dhe i adoptohen edhe efekti të këtij virusi. Për këtë arsye, për të zbutur pak evolucionin në sëmundjes që mos të ketë kulme të me një hershme ku numërit të sëmurve ka përzhen mundësin e spitalit duke marrë masat të tila këto të sëmur do të vinë gradualisht në spital. Nuk respektohen masat në kuptimin në ndërtimi të imunitetit gradual të populatas të imunizohet sëmundjes zhduket së mundjet me vdek shmërit të lartë si që është ebola, ato kanë kurban në zhvillim të me një por kanë shtrirje më të shkurëtër. Këto së mundje si që është COVID shtrirje në ko dhe nuk kanë vdek shmërit të lartë. Gradualisht do tjetë një së mundje që ne do të mësohemi të bashkjetojmë. Njeri u duhet të bashkjetoj me virusin në mënyrë që ne nga virusi të distancohemi në përmjet imunitetit, ka thënë Kalo.